ne dëshirojmë bashkëpunim të mirë me bashkësinë serbe. Nu, nuk jam kryeministri shqiptar, jam kryeministri i Kosovës, unë dëshiroj të ju shërbej edhe serbe gjithashtu. Unë flas me ta në serbisht. Unë i pranoj ata kurdo që kanë kur duan, kurdo që bëjnë kërkesë. Mirë po, Beogradi është diçka tjetër. Unë dëshiroj që serbët të kenë të gjitha të drejtat. Unë do të dëgjoj çdo kërkesë të tyre dhe nevojtë të tyre, por unë nuk mund të kompensoj Beogradin zyrtar për humbjet e shkaktuara ndaj Serbisë si shtet për shkak të gjenocidit të regjimit të Miloševićit. Kjo është një çështje krejtësisht tjetër. Dhe ne duhet të ndajmë kërkesat politike nga krimet organizuara, nga kriminalet organizuara dhe krimet organizuara dhe bandat kriminale. Krimi organizuar është shumë etnik, nuk janë vetëm serbët aty. Kemi shkatëruar 83 grupe kriminale në Kosovë brenda 2 viteve gjysmë. Shumica këtyre grupeve kriminale janë shumë etnike, serbë dhe shqiptarë së bashku, duke kontrabandoar, duke kërkuar haraç, duke kultivuar drogë në kopshte e kështu më radhë. Pra, një luftim i krimit dhe i korrupsionit, dhe kjo nuk ka të bëjë me prirjen etnike të grupeve apo me qëndrimet e tyre politike, me anën e tyre politike. Ka të bëjë me sundimin e ligjit kundër aktivitetit kriminal. Ne jemi të bashkë me Bashkimin Evropian, SHBA-n dhe NATO-n. Ne nuk kemi tjetër zgjidhje për këtë dhe nuk dëshirojmë të kemi zgjidhje tjetër për këtë apo alternativë. Besoj që Bashkimi Evropian është projekti më i rëndësishëm politik i paqes dhe i përparimit në planetin tonë që nga lufta e dytë botërore.